se tema për sot është pse burrat çajnë më pak se gratë. Ke ndonjë ide? Me radhë parë Mëngjesi, faleminderit shumë që na keni ftuar, është kënaqësi për mua. Faleminderit Se çajnë burrat më pak. Unë do dëgjova vetikisht edhe më herë duke thënë që edhe shkencëtarisht është e vërtetuar, me këtë pjesën e shkencës nuk është që pajtohet aq. Asun. Ja me ty. Ju paski diçka të përbashkët me mos pajtim. Jo, e di pse. Ndoshta janë më të fshehur në emocione, ne ndoshta jemi më po thu që çajnë fshehurazi. Po, por që çajnë. Ama kur çajnë. Ama kur çajnë me qëtë fort. Po. Me qëtë madhe dhe të fort. Po. Me qëtë fort çajna. Të tekstuar. Shumë fshehurazi. Ndërkohë femrat janë, ndoshta jemi më emocionale, nuk e kemi ndoshta problem çajmë kudo që jemi. E meshkujt kanë qejf jenë më vetëm edhe kur çajnë femrat nuk tregojnë me çajnë. A burrat çajnë. Pse? Dgjoj, nuk ka gjë të keqe edhe të qash. Një lot i mashkullit ose 100 lot femra. Po, shumë e vërtetë, unë pajtohem me ty. Po bra. Okej, po çani burra, mos keni nevojë me çaj fshehurazi. Edhe të fshihesh. Lirohuni. Organizojnë atë një borrin e ditë. I mbledhën burrat edhe kaj. Edhe pse s'ka gjë më të bukur të qash në grupa? Jo, të qash për mirë e pa ta fjalën. Të qash për mirë, për gëzim, të kesh arsye të gëzimit kur të çaj. Se sa të qash për keq. Absolutisht. Uroj që gjithmonë të çajmë për mirë, për gëzime, për të arritura, për suksese, për gjithçka. Back to the subject.